është Donaldi. Donaldi t'i kam një surprizë, po Donaldi nuk e di që kam një surprizë, se më priti atje sa të marroja xhirimet e të vija. Gjel burdaqi, thotë dhe Turku. Hajde se t'kam një surprizë brenda. Hajde. Hajde. Ec. Ja ku e ke surprizën. Kafe qik? Me bluzë verë. Freddy! Oh my god, vëmë t'i marë një autogram. Hajde. Hello. Fred, të sola fansi më të madhë që ke. Si t'i ka? Respekte. Amo, qo bërni? Mirë. Mirë. Një korsar, ha? Korsar, ja? Amo, keni lëviz për lek në gjepa? Kjo është fani më i madhë që kam. Kjo vdes për tia. Para se të flërë 2 orë në ditë, dëgjon tia, ditë për ditë. Kazanova në ke lezua, po jo, si u son dhe Kazanova pas një lek në gjep? Më kam frimzuar në qik, po bënde dhe gjera tira e që janë jashtë morali tim. Kazanova është... është avatar, bla. Që të zonë kjo? Nërë të vesh nga gjitha gjera. Në atë ko, po. Edhe nuk pa qenë si këta... të tjerët Kazanova ishte i mirë. Edhe kur i takon të të dashurat në pleqëri, ju jep të sa lek në gjep. Mundem? Mundem. Ju jep të lek apo merte? Ju jep të lek. Kusë ju kam marrë lek Kazanova, vetë më këta. Vetëm u ka dhenë. Kazanova ishte gigant, ta tjerët mund tjerën ta Don Juan, ta ka gjerë është që i shvizoni të mështë. Kazanova ju jeshtë, që të mundë, sa lek ishte, u shkonde me fedma dilte për lek të gjithë. Ma për Kazanova, gigant, i njerëzimit, mërë të vesh, është shpikë si balonës. Kazanova? Po, ishte një nga mjetët më të mirë në botë alternativë. Ishte numerologu më i madh, prandaj u futi Vatikanin në burg. Në Verona ka jetuar apo? Jo, në Venecia. Në Venecia, pa. Shqiptarë, rrasë shqiptarë janë venecianë. Venetët janë rrasë i lirë. Kazanova shqiptarë? Shqiptarë janë venetët, pa, i lirë janë. Qarë janë? Nuk e ti pjusë? Lirë janë, edhe norët, bavarezët, që janë bavarezët e sotë të vjetë. Norët janë rrasë i lirë. Edhe Zvizeranë, tërtët, janë rrasë i lirë. E si tim të dhe, të dhëmë sa e fortë është rata shqiptare, sa e mave ka që rata i dhe. Edhe, dheri në Kalabri, pa më thëmë fise që kanë qërë në asu, kanë qërë në fise i lirë. Nga Kalabria këte i po, po andej nga që ka dhe i lirë s'ka Bistrica përshon në Slovenia këtë? Jo, Kalabria që ka një kërë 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 Ose nga tërë me kalabrezë që zonë në janë po në yrës të qitë. Dore dytë kjo? Vale dytë, pasaj është vale tretë që ikën nga Moreja, e këtë gjuar që nga Moreja. Moreja është pjesa po shtatime. Dhe e gjitha ka që në konuar nga brejsh. Cilët ikën nga kalabrezë. Sëpse është të qia pas konë e Sulemanë, mazërishë 1500-1500. Shkemi, që keni bërë? Dolëm për Prizrenin, të bëjmë nja dy gjirime. Do në thosh dy fjallë për Prizrenin? Veç të njohura, që dim që është Shqipërisë, nda i erdhëm e këtë. Prizreni, ngullimet e para i ka këtu në Kalaja. Janë të pokës, para e pokës e këtu, në pokën e bronzë. Për pokë e bronzë... 2000 vjetë para... 1200 vjetës të shetë, para Krishtë. Pa që pokë e bronzë vjetës 1800 vjetë e gjatë. Pa që para, kjo mund tjetë 3000 vjetë, 2000 vjetë, 2000 vjetë. Para Krishtës.